Mbrëm pas mesnatë ka shpërthyer një zjarr tek ura e gurit, që është një nga monumentet e trashëgëmisë të këtij qyteti. Derisa një punëtor ktheje nga puna për në shtëpi e sheh zjarrin tek ura e gurit. Lidhur me këtë zjarr, njoftojnë edhe qytetarët të cilët kanë dërguar edhe këto xhirime nga telefonat e tyre. Ata thonë se ishin të habitur se si mund të ndodhë një zjarr i tillë, pasi që flaka kishte përfshirë konstruktin e urës që është nga guri. Më pas këta qytetar kishin kuptuar se në afërsi të urës ndodhet një trafo elektrike, e cila ka pësuar një avari dhe ka shkaktuar këtë zjarr. Por përkundër shpërthimit të zjarrit, disa nga gjësendat që gjendeshin në afërsi të urës së gurit nuk u përfshin nga flaka. Në ditët në vijim, sigurisht se organet kompetente në bashkëpunim me organet e trashëgëmisë do të dalim edhe me ndonjë kumtesë lidhur me këtë zjarr në monumentet e trashëgëmisë më të rëndësishëm të Prizrenit.